Vladimir Putin do të bëjë që s'ka shë mundet për t'indaluar vëndet e Balkanit përëndimor në rrugën e tyre europiane dhe Euroatlantike. Kështu tha politikani britanik David Lidington, ishë dhe vëndus i qeveris britanike në vitin 2018 dhe vitin 2019, të kësa vëndi kryesojnë nga Teresa May, u shpresë se kur bëhet fjalë për Balkanin përëndimor, Moska ka qëllimet e qarta. Ndjekim është në interesin e Putinit të destabilizohi institucionet përëndimore, të dopsoj Naton dhe bëjen dhe në të njëjtë në kotë të zgjeroj ndikimin rusë për mes mjetëve të ndryshme diplomatike dhe kulturore që ka në dispozicion. Në rajon e dimë se Rusia dëshiron të ambaj Serbin në ndikimin e saj dhe se pa që ndrueshmëria në mardhonit në nërmjet Kosovës dhe Serbisu për shtatet interesave të Putinit Ndërka ishtë duke folur dhe për sulmin i cilin do në bajnës të zveçanit më datën 24 shtator, David Lindington tha se situata në veritë Kosovës tashmë është shumë e rezikshme dhe se nuk kanë dimuar pra edhe rëfimet shumë vjeçare për shkëmbimin e teritoreve të cilat kanë kontribuar në rritjen e këtyre pasigurive. Ndjekim. Mendimi imër që kufit e Kosovës të cilët njën nga shumica vendeve të bëjes Shëbaja dhe Britania e Madhe, duhet të pranohen si të tilë, por edhe Serbia dhe Kosova, duhet të gjenë një mënyrë për të jetuar pra njëra tjetërës, si dhe të zotojnë për respektimin e traditave fetare dhe kulturore të pakicave dhe vendet e shenjta që ndodhe në teritorit e tyre, theksoj politikani britanik duke shtuar. Serbia është kandidat për pra antarësim në bashkim në Evropian dhe nëse duan antarësim që është në interesin e tyre më të mirë, veçanërisht ekonomik dhe nëse vërgjë dhe dëshiron, do të duhet të zhjith qërti e Kosovës, sepse bëja mund të pranoj vetëm një vend me kofit të përcaktuar dhe teritor të njohur. Por ndërka duke theksuar këtu së Serbia i ka të sharta fije që e lidhin me Moskën, është i vetëmi vënd në Balkanin për endimor që nuk ka vendosur edhe sankcione ndaj Rusis pa kërkesave të vazhdueshme të faktorit ndërkomtar. E nëse duham të theksojmë më te për këtë lidhje, kujtojmë se disa dit pasur me veshë ndodhën 24 shtator në bajnës të zveçanit, takimi parë që presidenti Serb Aleksandr Vucic ishte me ambasadorin Rus në Beograd, Aleksandr Boshan Karashenko. Por një ide më të qartë asaj që pukur komprendimin, da i Serbis, do t'i jepet në takimin e robus dhe më datën një zënjitetor me vëcësin. Në përkaj shpojnë byllim të ndërruar të leshikues, do të shihemi sërisht me tjera lajme që lidhen me aktualitetin.